duci piesa de aia. Ia e moi. Asta e moi. Oh, gane. Do të thot mikrofone, gane. Unë të thot e lusë si më nëzit të gjitha dira. Mi më nëzjeste. Mi është ja. Më konë ura. Nuk e di, po ne imi që që më natë. Ynet, gane. Shpirë të më nëzjeza. Po, u gani ne imi që natën, ta një shmë. Stavo dita. Shko mërë mikrofonë. Stavo. Du, du, du. Se sa jam lërë. Plus në të shtyrën. A të nuk e di unë? Se që ke bërë ti? S'ki pajkët. S'ki pajkët dhe të... E shi, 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 bërë. E të me kjo. Jo. Pajqë. Ka gëri buci, traktor më daj. Ka stresi, stresi. Stresi. Shikom, unë, pavarësisht dhe banë, unë kam qefë shumë të angacmoj. Nga që e di që a i e mbanë, do me thënë, nga cminën tim, edhe më pëlqen të angacmoj. Edhe kure nga cmoj... Êshtë pozitiv, nuk më duket... Jo, jo, shikom. Unë, diçka që kam thënë në këtë shpi, është që nuk do ndroj asë një. Të betojmë edhe ndihem aq rehat. Në gjyrat që kanë. Po. Shumë mirë, po përveç kësaj, ta shi, është ajo pjesa e fitusit, a dinë kush do ti që të fitoj, edhe normalisht që unë do kapeve nga bimet që kam bërë tjerët këto. E kupto? Pa, pa. Ama jashtë mund t'jemi miqit besoj gjithë. Vesh me blerën e, dyshoj, pa. Me atë ke për të shku shumë mirë, pa. Dyshoj, pa. E di qaj thash shqipes dje, se po flisni për këto, dhe nuk... Kisha duke diskutu për ty ose për butën ose këtu. Rastisi që ishe një tavullin e këshu, e thash, po flisi për Blero, e thash, Blero dhe ti, ju të dy, i duhen një njëri tjetërët. E plëtsojmë njëri tjetërët, e di si jemi si nata me ditë. Blero i thash, i thash, e kanë pa poterat më dhaja, të edhe një gjë, bërë një loj, atë orë. I ka i thash se, unë e di, i thash që ti do prezencën ti me këtu, i thash, por unë po iki, i thash. Shtyrë, ti kam e glosë buzë. Ma? Angela, zemë dalja. Për të qenë New York, besoj se... Këtë zemë dalja është ta? Dë... Me dojë se duhet të dalë, mund të dalë, që një që jam të që... Kani! O zëmë? Kuzaj që të ujtë? Hej, se ku të shrofi! Të ne zë bështu jetë. Oke. Da, e, e, ishe të zupi, Dani, Dani, ishe të zupi, ja, s'ka, ishe. Ajde, Albe. Qëko vesh, aso më një, va? Gënia. Si se që gaja, bërë. Unë jam e të gjera për varja, mirë jam. E, okej. Cak, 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 trrrra. Hej, miss. Hej, miss. Albi, no, Albi është... A, ty, a. Në gjete momente, në gjete situatën dhe jasë... Unë jam... E shënjë. Unë jam tipi që nuk para pushe me asinë, që ofse pushe, do me thënë, nuk zhjem kotë, nuk kapem kotë. Në momentin që kapem, kam material godxha për atë personë. Ti eshe sigur. Kurse për këta këtu, I was like... E di që ja the. Po.
Is it a lie? A është gënjeshtër? Është truth. Po duke shkesh, po duke shkesh, tash po duke shkesh me çdo kusht, dëshpërimisht. Do të flasësh. Jo, jo, me dëshpërim do të flasësh me dikoj të të rrifloj, like. Me dëshpërim do të lidhesh me dikoj të të rrifloj, like, it's sad. Kështë e këtë e thotë se unë jam bretëri edhe unë e I'm royalty, se tash royalty janë të pa rritëshëm, you know? Po, po, po. Tash ti e shumë të mbeti a rritëshëm, me këtë rrëllë, ha? Pasajqë? Jo, po ti është, mos, jo tha, do të ta jam dilemë. Po, po, thjesht ta janë kërgjata, janë thjesht gjeste, janë thjesht gjeste, s'pa kërgjata, s'më rrë kështë kino për më në të kegu që a janë, po këptonë që... Të ke fundet që di mas midi, but like... I know, I know. Me këto poli ma lirëshëm, po një dy tjerë që i shë, që janë shumë të sforcun, shumë dhe Blerando dhe Buti. Janë shumë të sforcun. Buti? Po. Dojnë me kriju situata me zdo kusht të menaj në loj, like it's sad, like... A kime qka tjetër? Qa kime dhonë tjetër? A je hargjum? Ta jo, funksionin moja metoda djetër, apo këptan? E ke provu njerë, ka ndohë njerë, me të këpan e njëta gjë me funksionu prap. Mas disa viteve. I know. Like, jeni shumë të parashikushëm. Gjunaf, sepse më vjen keq edhe për... Do më thëmë, keq më vjen për Sandin, sepse ka humë vete. E ka humë shumë vete. Wow, shumë. Ekstrem. Ka humë pak edhe respektin edhe për i banorëve, edhe për publikët. Nuk e di për i banorëve për publikët, po... Respekt, këtë veten e di që ka humë. E di që ka humë shumë. Qo e rabirë, qo shka e të po? Inë ma inë, Ja, da, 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 bravo! Po që të su Bravo, Mirdan! Pajmë dirë, Tolga. Më përdam bravo, më sunallë, pa ndoti! Aha, jo t'i thuj më sunallë, bro. Që motivim! T'i thuj më sunallë. O, Mirdan, ki ka shumë trona, është rrëve. Ha? Ki ka trona, shumë. Me provu, me lumin, me diska? Tash tash ma i le. Me azimin dhije që i mas i soj ka me të ba me vjell. Shko, i mu ba i smur. Syrina ma, buzena ma, zemëna ma, hajde ti tu, e si jamën ba mu. Ama syrina ma, buzena ma, zemëna ma, hajde ti tu, e si jamën ba mu. O moje mire gjani, si du me pipa, edhe zemën me ta faj, se për ty madhim ka mat. O moje mire gjani, si du me pipa, edhe zemën me ta faj, se për ty përtim ka mat. Story në Instagram, efekte live. Si e normal, ej, foto, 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 foto. Mumale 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 Le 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 Ale le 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 Mumale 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 le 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 Ratatatata Ratatatata Ju shi vogël Mos Ose apo e derti ti ksojna si merr vesh Ktheu anëti Klyshe. Qëtu jam këthym, unë në shpin jam. Kërëve e barë, blera ndo. Qash? Kërëve e barë, po dhe më kështë. Kon. Po më si fa. Qa, tik qërë qërë. Ski ka më shumë, se s'ka. Ja, ti s'pje ke kujnë, vëllo. O, aj është. Aj është falin fitus. Apo din kompomacion mollin ti? I kom posë atërë në klasë, do që si farë qikave që i qishën kapuqin. Klyshe. Edhe u bëj shikeshe. Gjumë shpejt! Olba! Para... O, klesh! Gjumë, gjumë, gjumë! Edhe e ki syza, se zbanë në nëjtë me syza. Unë jam Blerando, unë rrimë me syza. Nuk mund është, se dënë në vloj madhë me rëza. Tu me ndu, diska! Vloj madhë Blerando me syza, mrena. Blerando me syza. Ti s'ku të zonë, hajtë që ti syza ti qatë për vloj madhë. Syza ti vnoj për ditën e, zdiam ki po. Syza, kombi ti bleta, syza për shëto tyë. Qështu? Edhe nuk shije ta një farë pjesë. S'pi bëj kur gjëtësika, s'pa shra zotit. Me mu e po probleme. He, s'ki nevoj me afru. Mosë jam vesë mosë jam afru. Sali palirje. Po, qka i bu, dhe më thonë, kur gjësë këmbu për me qitë këtë nëjë sa në keqë?
Asnjë, asnjë gjest. Po dhe? Ç'ç'ç'ç'ç vjen këtë marsë. Po e o, Ordi, pse më funionesh me to? Po vjen marsë tu. Po jo, se më vjen. Se po kosh jap me vet, ofër te e për notë bucit me koll bucin apo. Po po. Po si besoj këtë ditë. Po vula. Unë nuk e besoj këtë ditë, hes. Po shalom. Po. A pse? A pse bus? Zot. Kam të majshka. Oi, kam dyshim. Zemra si tu vesh? E dhone vallai bash me dyshimet të tua. Ai bën na bash dyshimet. Bën na bash dyshimet dhe dalim na. Garfield, sa tash masi më ngjas, tash atë vesh na diçka vizat timor kur ai nisi atje me lshu Madonna, flok të gata si Madonna, tash. Ai ndej vllai mall. Nëse tash ai po. Ai tash. Okej, okej, u kry. Okej, shko, shko. Shko. Kalosh mirë, kalosh. Ti rregulla mund të shmi bosh tu bisedë tash më mal shu po kam jam. Jo se, së mlej ajo. Mos janë zanë rrugën njën e tjetërët. Sa të më në të kuptohën, se jeni bashk, edhe është mirë dëtë njënës. Se jeni njën. Po, një me pa. Jo shkepë që shtë. Mira kozë, na jemi një banor. Banu shtrimet e atë, se borë. Po, rrë njën të. Sa, po na të regalë. Edhe jo më një më bërë njën, për shamën. Ju një, një s'kene në rrugën njën. Po, po na jepë mësëm të jakë. Ne jena shumë të fort me kënë një. Hajtë në. A, s'kam qërë, pa t'i lindita në një vend, biceps. Olbën, olbën. O, linda! Mua, jam të vonë. Dhe shpës taj bjerë shpejt. Dhe shme e vonë. A, ne për mu, mu, për me nëjëta. Një gjegje bugë. Unë e kështë kumpa jo pëndore, që the... Folim, na. Që në regullina. Së dojna. A, jenë regull ti. Jenë regull. Dëndërën. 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 Që tash, na milë për gëferi? Ubo, subo, anide? Jako ja... Unë imar si e largë, që me Santi nuk i thash. Santi e koha ka gjithë, që këtu, është ma letë. Ju që i një jashtë, kom qef Muratu. E kom së këllë emisione. Po se na kena zërë, në fakt. Zërë e kena zërë Muratu, se në Vancouver nuk ka dhe shumë shqiptarë, komunitet shumë i vogël, dhe... Kjo ka qef shqiptarë? Shqiptarë kam qef, po vuj me gjithë personin e duen, por ta po na del. Po është zodë. Ta po na del, dhe po. Ka prajna ku, pra. Ta gjitha. Nuk ma gjitha halo, marë. Sa po të dyshën? Në të cilë. Zdi e këni po mësiti popullur. I kom 14 mësit një. Në afru të besë. U e zonë, paj. Si jeni. Qysh me orë të është? Isha, isha la... Fjell. Fjell. O, qa bo, që të sekumë shtikë, së të dyshë. Kilo, me nejtë, ti u lijenë. Lesa, po jenë veç pak të një lanë, hale. Apo në shënë rrugën që të manë, falë veç pak të manë në kjesë. Po që ki durë se më lëgë. Apo të një autogram, fam? Qështu jetë, ha? Pse vi ke bërtit promat në djemëve? Ha? Pse vi ke bërtit aty në djemëve një me? Eh, se ku marrë në problemet, ta. Ha? Se kanë bëjë në malë, shumë, shtinë edhe të këpër që të zistanë. Kujti ke bërtit, lindë e se dhe ku? Pishpirika. Pishpirika, vi ka thonë pishpirika e ku? Ati me pishpirika. Ti në zogëve. Ti në zogëve. Ti në zogëve dhe, kime po këtë të sanë të këmë qitë. Shticonët. Shticonët. Pak për e prajmi të bëjë një video. Na, me ty jena. Se gjithë nga unë e hajtë edhe jo. Në thamë, shkate! Ti t'kapi, luj rëllet me ty. Palaj! Cili si... Arqin, kazan. Kanë hi janë të... Po dhe e më frimin kështonë, se ajbe e rritmenën ato e mbe. Ja, unë gjëmi një herë.
Qikja Alba shabo. Po, aja të këtë një mas një omit, ndeng, dong, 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 të kupe i këpongi. Ku këcen? Po, dhe. Që të apemajnë këtë këto, kime pati e sot. Prem të në raus, ose në ditës e Alba, raus, bye bye. Bye bye. Së na vynë ato këtë gjan. Së na vynë këtu, ato do din me bol të lavere, aja tjetra vëndë në kështë, ha, shkaj për në familje ja. Ani që ke shqipja. Ani më shqipja, shumë. Oni jom në serioze, përshë në këtë një gjallit me tjetrit. E që nështë, përshë e që gërëm për shqipja. Ani më që kjo shqipja, shumë. Jo, shqipja e dashme, unë shqipën e du shumë. Shqipën së lamë e furë. Shqipën për rëmë e to, e ke po? Ja, me shqipja, e ka shqipja. Për mu, kesh, të anë e vinë, tëtoj për ty. Ose tëtoj në viktimë, ose për mërzitë, dhe se e tratove, ose kështë të... Në së të këmë tratu? Të jem ki tratu mu. Të jem ki tratu mu. Jo, së të këmë tratu. Asë të këmë prej. Onë e të në sytë, akumë thonë. Të jem ki prej. Pëse të këmë prej? Të jem ki prej, se me qatë në gjest, i vjenë që të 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 Po kam për me ty, se një nga që është i reagu të vëtë, se kërë shumë e keqe. Po, sante, kërë të rëgë, kërë dosane, jo vjen vë vetë, ku a vetë për mi folë dosane, nuk më është mi folë me në herë. Nuk ko nevoj mi folë me në herë atë dosane, mëre? Ha? Am ki këzë dhe shoqe. Po, edhe, po dhe shoqe, edhe pjesë lojës, sante. Okej. Pra pjesë kë... Pjesë lojës, pjesë lojës, është... Pjesë lojës që e këmë bëhë dhënë. Unë edhe s'ku mujt me folat, dhe të këmë bëhë për të tësanë. Atë pjesë bëhë, nuk e këmë diskutu asë dhe njëherë, për dërësa unë jëmë punë në gjanje me një bëhë që atë ty bashkë. Unë jëmë të da diskutu pjesën e shoqe, se dhe më këmë ti nuk këmë pas lekqyrë, mu shoqe. Qa të këmë qyrë? Së di, nuk e di, po shoqe nuk këmë pas lekqyrë, se unë e... Në një që i thëmë shakë, nuk e bëjë që ato unë të shakë që tu të thëmë ty edhe këti. Nuk e thëmë të tërë tu. Qa të këmë bo përveç që asë e fjallës, së këmë thëmë? Shë të voti u qove, do më thëmë dole atje, asë një shpjegim, asë ku gjithë që ke i ra që të te... Sa është me shpjegu, bre? Pse me shpjegu? Pse me shpjegu? Pse mos me lëmë me folë, tani? Pse me shpjegu asë? Pse më gutë me shpjegu asë? A do të me kry Big Brother që ka qëherët? Apo do të me kry Big Brother që ka qëherët? Apo do me kry fjallë të vete që ka qëherët? Për kërkan tjetër, bësë për mi. A kështë dorë të... Jo për tjetër kam. Jo për tjetër kam, nëse bo për kërkan tjetër, për mu se unë e për meritu që ata për të. Për sante, kjo... Sante, e kënashtë në kërë e bëjë që thënë? A, shtirosh. Shtirosh të ne, a që kanë me tonë të? Që kanë me tonë të? Në kanë jo s'kanë me tonë, që kanë me tonë të? Që të kishë pas me tonë që të tritit e fundë? O, nuk jem ka du, ti si e ka ma kuptonë, o burë, nuk... O, nuk e kam mune për këta, o, nuk e kam mune për këta, se mu nuk ma nim për këta, heq, o, burë, e jeton për veti, o, vlo, për veti, për vetën të ama, në rrashtë e... Pani dhe sa të shërëve për vetën të ama? Për vetën të ama, jo për këta, se nuk ma nim për këta, heq, se kam më nëzis presen, që shumë nëzis kam prit. Nuk po ma bën lumje, në që nëjë të madin tje, kështu, bashkë. Më kështë të këto, ta, aj taj të ta bënëm, ta tash më sash më në kry, e den? Si ja zemi, tash, aj të më le taj se ta bëj, më stani, të ndi ma bën. Jo, jo, se po qona, po më shalë bë. Da. Po më nohet, se go marrë, shtu. Pas e për tut në më s'po gjelë o zanë, në farë budove, tash, aj e për normal, tash. A ndryshëm që ose të jenë mesajës atë? Që ndryshëm? Jo. Me të jekë këndurin. A petë? Që të me ndryshua, që të shaj ki bante kësa majna kjo, po që ditë në se po të folë, bila. Që të po të thamë? Po që ditë në? A s'kishe format në sy, ma. Pa shalë zotë, më kështë bërë mu qita, ma. S'kishe, unë s'kishe kanë këtu, s'kishe dhe përjashtë, unë këshin qitë, mati. Kështë e më më shkruzu sa në më pëlloj, Unë e di një, se Big Brother më kështë mu jashtë. Sa? Se me gëllushtër kësha njëkë. Se kështë bo? Me gëllushtër. Sa u gëllushtër? Kësha njëkë. Me asë. Me kështë pasha zotër. Me gëllushtër. Me garushtë. Më së në së në zëjë. Se po për të të qështë? Se, se këtë bo mirë. Sa kështë bo blera të ja për të rënë e blera, apo? Jo, se këtë bo të jasajna. Sa e këmë bo? Sa të ka bo blera të ju nësi këmë Jetën e ke prish kashë, ti e ke prish. Po, sa anë e më shumë. Ti e pëtur, ti e asil kamash. Po, si ti e shku. Buri më artu në marë, që më jakë pëtur, të ashtu më jakë... Që shumë gullë në tjo të vetë. Parë zotin, që po kesh më i te? Ti e shku. Alba, ka më në shkushtina të
Alba? Alba. Që kur jem shok nga ditë, ka zaj? Mafje, për fillimin të ka shok. Po, po, se ti, a di shka jete? Ka zaj sa ka i natin kjo atë. A di shka jete? Sa ka ego në mafje, ka zaj. Ti, kush është ma i preferun, ti i shkon për mas. Po, edhe ty kom e shku për mas. Ti mu as, mu nëshme marrë për mas, on takute. Edhe ty kom e shku për mas. Takute. Ka, ka, ta një janë. Nuk mu nësh, se s'lio, për s'ka van për ty. O, ti, a di shka je këtu? Nuk ka van për ty. Ti je këtu vishë me bosh zhurëm. Shka jo. Je shkim, je, vish je. E janë ndonë në rëfinë. Kush? Ti bish tu je për me bo zhurë më Santjan, edhe me fliq me gojë. Po ti u konë gjatë për fillimit. Hajde, hajde, hajde. Për fillimit u konë. Jo, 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 shkote Santjana. Për fillimit u konë. Me lasë. Shkote Santjana. Vaj, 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 Isha, isha, lastitje. Mua. Mua. Si Blerando, qa ki Blerando? Ha, Blerando, qa ki? Qa? Qa? Okej. Okej. Jem të bu një skandal të madhë, apo dhe me bu bashkë të mëzit. Qarë skandali më? Mishti në dheket. Qarë skandali? I madhë. Po falë edhe çfar skandali? Po do të më kthej kundër kët. Psa po kujton që kam ne kam mas vetë tonë. Krejt kundër kam çto. Nga mirë. Çe dënat jam. Tu dosh më gjithë këtë tekst atë mëj. Nga mirë. Nga mirë. Pa e po nuk e lu. Vesh minkat nuk i gjuhi. Se për ishë. Jo, mëre, normal fash minka. Më, shka ko të esh, ku milion të lakë, me një partejsh, ku milion e më poshin, ku mi tërse. Edhe birë. Nga mirë. Me bo birë. Këm bu me Odrin, po Odrin është në rrëshë. Unë e këmë thonë, thosh për... Pse, shka tha Odri? E bojna bashkë birë. Shka tha Odri, u të ta? Jo, po jo, së kallë dhe tani, lejë së më rëndësi. Birë t'i gjunë këtë e shatë. Nuj, një qëtoj. Kërejt, ama kërejt, me këpuca, me t'lome. Shka kopë i gjunë këtë birë, edhe me t'plasën, e para. E dy t'as në po gjurë këshma. Anë e bona birë. E heki me mjekër, me mësteqe, me bona lust, edhe i këmë përësi të shatë e bebes, edhe një dy mima, edhe si foli rëgjëna, një kartë vogël, bona gjollat. Vësh, e këmë prit birë, se në këmë dosh me dhëmë prëmë, po s'ke, se në realisht këse me kësha bu me e donën, sa jo është. Po, lisë, së është rëndën e me mja zgodurë në grëgjëna. Me bu që të mirë. I vetë një sënë që është të i dhonë kësoj shpisa me ndreshë... A ka mundë që ta mbyllësh gojën ti? Të t'i lonë mirë bëllë. O ti, mbyllë gojën ti. Shko meru, loza ndej dhe pi uja ndej. Shko dhe hap buga ndej tja të bëj. Kjo ka një venë këtu, në lavanderi ku kun tjetër. Si puna jote, që rri aty të enë. Të djallon qarapat mirë, buci gjithë kujna. Qipe, Blerando po thotë ti nuk vim për që tërsen, kështë ti vetë buga. Edhe Blerando vim sa të nga bëj buk. Sa të nga bëj buk. Blerando vim sa të nga bëj buk. Djallon qarapat banorëve, se qarapat e milë e vetë. Jo, t'i laj pisli që tua, ja, kupton? Nga që jeni të pisën, nga shpirti edhe nga komplet paracitja, edhe pra naj. Pra më vrejta që për me më pëngon do njerëzë të Se u shkove u shtrive dikone, as dishin që shme ta thonë, për më që u qunë dy persona vetë. A është e vërtet kja? Ha? Ka mundësi. Ka një herë për barë njerëz më një keqë, se s'pë mujnë me ta thonë se për vje keqë. Ka mundësi. Ha? A ka mundësi? Që është? Po unë në moshën 20 qare do jem shambull, jo që frenuar. Kur si e shambull i rritë, ti bedhe kur pjake s'ke me konë shambull. Si ti, që potencialin e vënum për shfrytëzëm për trautira dhe për drëllira. I-hi-ha-ha-hu! E saj përket asoj që tho, ka bu në qepin se nuk qëndrën. Se me shumë dashni edhe respektu më trajten si cili banon. A, jo, vala, po, ty po vrejet. Ti mas pone nuk i trajten, ty nuk i trajten që është të përshë, ta nuk trajton se din që ti je... Po dhe po menën që ketë si ti, anë më jo, ka bim je, buci. Ti të shmukon shambulli maj mirë,
e ti je shambulli ma i keq. Okej. Se këto i e ke kthy në pore, edhe je në gjendje me navro krejve me marr këtë çmim, po nuk i me gëzu edhe s'ke me marr. Ty kam ta rezervu biletën të premten, bile as në skenë s'ka me thirr me jop opinionin, direkt në aeroport do të çojmë, se me rrena njëri që me mojt veten me rrena Lindita Halimi publik i dashur. Ti ma shikulli. Me rrena. E ke këto cheerleader. E ke cheerleader. Po çfarë rrena? Ej. Ma cheerleader. Ma akuzon. Ej, unë më kon kisha shku në Z, më kon ashtu. Kisha shku në Z, kisha ardhur këtu në Big Brother. You need cheerleaders. O, kush po fol, o, Z. Unë po fol, me na polu. Po jo, jo. Unë ti tash e ke tregu, pse më kanë thënë, më kanë thënë se është normal. Tash është fjalë kin fjalor o shpir, veç 100, se lle kata sill shaq dhe çaj fol. Çaj di, çaj di. Po për këtë cheerleader. Se ti s'e din he, ç'a me bë. Me na polu edhe të kish pas. Goja tok. Fol anglisht më mirë se ships po dish, kish pas goja tok edhe me na polu. Zemra e te mia. O je pa fytyr. O zemra e te mia, o zot. Ti son te he zemra jam, të pramtën të përcjellim ty. Ça ça. Hir ti bukur. Rrit me ta nxjer biletën. You might need some fillers here and there. Bileta. Fillera se po të shfryhen. Jo, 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 se më shfryhen bus më stanin. Duan fillera, o shpirti jam. Me majt bukurin. Ça me bën ai kush po bën s'ka efekt. Si ti për shembull që ke krejt zboj kur gjatë. Krejt fesin e ke kështu. Fillera, hajde bye bye. Me buçka me ti ti të bëmë o shpirt. Kur gjë s'kam të bëmë me fytyrë. Po që. Kur gjë hec. Po, po, po. I can't help e it. E pa fytyrë. I'm just perfect. Fytyra, t'ka u fytyra. Zemre, ja. Të mus më bëqen që i arë për njerë si e shumë të rejtë për t'ka zajtë. Par zore. Se rezështë ka se kemë rri për 3 ditë me zbut Shqipën, në që një muje gjysë halasë zbuta Shqipën. Ku probleme, ba? Serioze, a jete a shfrytzu pikat të dëmta Shqipës te? Jo, po. Unë si po foli me zavaj. Po, e ke gjet mënyrën, e ke gjet mënyrën që është me zbut Shqipën te ke po pensionistët ku i ka pikat të dëmta. Se vetëm personi që ke zbut Shqipën te, edhe shumë interesant, s'ka që 3 ditë s'ka bërtit. Shqipën është zbut me mu gjithmonë. Po, ka mbrë me mu, s'është. Ke kesh, ka kesh kot. Edhe me çore. Shqipja që 3 ditë ka debatu me mua me Blerën, po s'ka bërtit. Çfarë interesant. Nuk e ka bë. Okej, po çka ka të bëjë martesa me faktin që po se përderisa u je martune, je me kje eksperiencë jetës dush me ditë. Ka martunës bëjnë zhurmë. Po nuk bojnë çase debate me njerëz që i thotë fëmi. Po fëmi është ai. Po pse debaton ja prish zhurmën diku në tjetër? Okej, ty ke shumë të më thon. Nuk më me debatu me ty. Në këtë mënyrë se është dikush flajtën. Të lutem, është dikush flajtën. Kur je ti flajtën, unë nuk i bëj zhurmë ato. Kur jeti vlajt, kur sarja kanë vlajt. Po vandjes për zhurmën që. Edhe unë po të kërkoj falë pra, qofse e nik kesh për atë fjalë. Po se gjithmonë e kap në temën të martesa jam te morali. Se kapi. As se kom kap moralin ona, as se përzin të punët tua. Se përzin. Përse ti që kjo është tema kur diskutohet për mua. Morali jam kur nuk u prek, që to as kur nuk e kam marr vetës fytyrën. Zamë, nuk kom vet para 2 ditë, më fal se thashë. Para 2 ditë të kom vet. S'ka gjë se marr personale. Jo, unë duhet të më pas kujdes këtu sa, unë duhet më pas kujdes shumë. Është butsi. Unë para 2-3 ditë ose ma shumë një javë, këm vetë pëse të kejtë debatët të tua lidhën ka banalitetit. Sepse po mundohen me qinë qatë muzi. Edhe kina kry, edhe shumë kjartë i nakonën, edhe kina folë, edhe kina folë shumë qartë. Prom, është hera por, mas një muje gjyëse që une kja shqa që lëtë, edhe rrash një urë marët me flejtë. Këtë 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 A i na kjartë? A i na okej? Qashtu, edhe mësë ljetë tjertë, me shti, se thminë si këmë përmenë, kër asë të moment, asë të përmenë. Bo, bo, e shpërvillë se s'ki me galu. Sa keshë mërë për gani, ose o ljo 3 dhe të fullë, të dosh me të kshilu të kjo avokatë. E deshtaj, me kojë të thomja. Cile ishte arritja ma ma dhe në Big Brother, për të pakim më të bo, shakon, kapiten, i dyti. Kapiteni. Kënë gota, se ju atash edhe të tarë në kemi të dyash, okej. Qatë me kësi jënë të mjena këtu për të tërë. Qa e zezë, se këne e komandonë.